Ushtarët francezë kanë nisur një stërvitje të përbashkët ushtarake në Rumani, ku marrin pjesë dhe trupat holandeze. Stërvitja stimulon një pushtim të forcave armike nga veriu aty ku Rumania kuvizohet me Ukrainën. Misioni njësive franceze dhe holandeze antare të NATO-s është të ndalojnë përparimin e armikut. Ky grup betejë i NATO-s është një përgjigje drejtpërdrejt ndaj rikthimit të luftës në tokën europiane. Katër grupe betejë shtesë janë të vendosura në kraulin dorë të aleancës. Në Rumani, Franca mbështetet nga një grup i alternuar i trupave belge dhe holandeze. Zyrtarët thonë se stërvitjet kanë qenë të parashikuara më herët, por pas luftës në Ukrainë ka një prirje globale brenda forcave të armatosura për të trajnuar për konfliktin. Lufta në Ukrainë ka shkaktuar ndryshime historike në politikën europiane të mbrojtjes. Vendet e NATO-s kanë premtuar buxhete rekord për ushtritë e tyre dhe aleanca ka fituar ndikimin ushtarak dhe politikë.